Mirë dita a mitë e mitë YouTube-it. Tani du të tërgojë mënyrën e dytë, se si mund të zëmë një dastik të bluzës, ose të jeleke, ose të një triko. Êshtë mënyra, po vetën ti me unë, si, si që kem punuar në konë më përpara, si që ka punuar mosha ime më përpara. Hatere, e kemi shtizën, të kjenë shumë i shtizë, edhe fillojmë ose këtë që mos jo jeki i bëni një lidhje shti i zëstojmë në fillim si që fillojmë në grep për shumë edhe po do e kus një numë po do nuk e kus një numë fillim fillet kësho njëherë kësho nga post njëherë kësho nga lartë Këto do tjenë dyshe. Kjo është e para që i fillon. Edhe njërë. Njërë këshu. Gjithë më fillon i këshu nga poshtë. Edhe njërë nga latë. Që të bjenë dyshe. Se në që është e fillon nga latë. E pasaj nga poshtë. Formojnë dyshet në vones. Atër fillon i prapë. Njërë të nga poshtë. Njërë të nga latë. Nga poshtë. Nga latë. Shukoni? Nga Edhe kjo dele e bukur. Nuk është nuk është e bukur dhe kjo. Po personat ti bëjnë si të pëlqej, kush i pëlqen më shumë për shkakun. Që do të dyam dhë radhë që fillojmë, ti do dyja janë të bukura. Mjafton të dini të punoni me shtiza sepse edhe elastikat bëhen kollaj. Ën pra, mbaj vetëm do ta mbani mend që jo një herë ta bëni këtë dhe një herë ta bëni këtë. Gjithmonë fillimi bëhet kështu. Edhe e dyta vjen kjo sipër dorës, sipër gjiçit tregues. E para, vjen nga poshtë gishti tregues, e dyta si të, të përdredin kështu do, gishtin, vjen nga lartë. Nuk e për të edhur fje për që të ngatërojni. nga trojni, nga poshtë, nga lartë. I falenoj të gjithë andekësit e mitë të cilët kërkojnë modele, si punojnë trikot me grep ose me shtiza, dhe si zhjenë lastikat edhe... Si të lastikat, në dhe trikove dhe të të kapuqave, se mund të bëni dhe kapuca me shtiza, qafat e qorapeve qerape, që fillohet prapë që bëhet plastiku e pasaj fillohet modeli qorapes, për jet për është për zogja. Ja, për shumë, po e bëra unë tani këtë kështu që haroj, nuk të del kjo sys ka kështu dyshe, do dalin dy teke. Pra ndaj, kur fillohet nga posht, një, dy, del kjo mbushja kështu, dy sys bashkë. Dhe kur të punoni pas atë të lloni punë që të bëni elastikën, gjithmonë rjeshti i parë do bëhet në një krah. Pastaj do ta ndani, o do ta bëni dy elastik, dy parçë dy mbrapt, o do bëni një parçë një mbrapt. Varet se si mu ta keni në dëshirë ju. Bëhet edhe dy parçë e dy, dy mbrapt. Një parçë një mbrapt bëhen të dyja gjërat do të Gjithmonë do të jeni të kujdesshëm këtu, kur e lini ndaj herë shtizën kur jeni duke filluar. Gjithmonë gjithmonë të shtizën, duhet të alini, të keni bërë dësit që ka se këshu, orientoni për shumë se ku e keni lënë e kam nga poshtë do thoni, apo e kam të nga lartë për të vënë. Kurse këshu dhije që janë bërë dyja, kam baruar edhe si për dorës, edhe vazhdo në prapë kjo këshu. Poshtë gjishë të reguës, si për gjishë të reguës. Poshtë gjishë të reguës, si për gjishë të reguës. Në që ose do njëri nga juve, ka në një model tjetër, se se zjet trikoja, mund të më tregoni. Mun kam dhe një model tjetë se se zjet një triko, po nuk e di se sa mund të realizoni. Me gjitha to, mund të të shpjegu edhe atë se si e zëm një triko. Pra, kjo ishte dhe mënyra e dytë, se si të zëm trikot me shtiza. Si bet lastika e trikove me shtiza. Kjo ishte. Miru dhe gjopshin në vindën tjetër të rahusë.